Edison Hyka, 32 vjeç, banues në vrakt Malsisë së Mallit, është aksidentuar në aksin Shkodër-Mjet në fshatin Kurizi, pasi mësohet se ka humbur kontrollin ndaj mjetit dhe ka dalë nga rruga duke u përplasur me një pemë. Ai ka qenë duke udhëtuar me mjetin e tij tip Mercedes-Benz në drejtim të Shkodrës, ku si shkak i shpejtësisë së malle ka humbur kontrollin ndaj mjetit duke dalë nga rruga dhe si pasojë është përplasur për një pemë. Sa mësohet, ai ka psuar dëmtime të rënda, por fal ndërhyrjes së mjekëve të Spitalit Rajonal të Shkodrës, ai ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Në mëngjare kanë mbërritur menjëherë forcat e policisë rrugore, të cilët kanë nisur hetimet rreth zbarrjes së këtij aksidenti. Nga sa mësohet, shkak kryesor i këtij aksidenti përveç shpejtësisë së madhe të mjetit në këtë aks, ku norma lejuar është 60 km/h, ka qenë dalja një kafshe në rrugë kur drejtuesi i mjetit ka tentuar të devijojë me qëllim shmangin në përplasjes me kafshën, ka humbur kontrollin ndaj mjetit dhe përpasoi është përplasur me pemën. Aksidentet në rrugët e Shkodrës janë të shpeshta, shkak kryesor është shpejtësia tej normat lejuara. Gjatë javës kemi pasur 2 aksidente me pasoja të rënda, ku një shtetas e ka humbur jetën.